më alarmante që na kujton ne publikisht dhe mbi gjitha çdo qytetari pa drejtsinë e madhe që bëhet ndyrë të gjykatave. Sot në 9 vjet më parë 26 qytetarë shqiptar kanë humbur jetën, ndërmes tyre edhe fëmijë. Në një biznes që armët i përdorte për një biznes të palishëm dhe kriminal dhe që i mori jetën 26 njerëzve. Sot ende nuk ka drejtësi. Madje disa nga autorët janë ende të shfaqur publikisht dhe guxojnë bëjnë dhe moral publik lidhur me ç'është Shqipëria sot dhe ç'duhet bëhet nesër. Unë kam bajtur detyrën e ministrit të punëve të brendshme dhe edhe në këtë cilësi më duhet të kërkoj një ndjesë personale edhe në emër detyrës që kam bajtur. Për gjithçka nuk kemi bërë dot në raport me ata që shkaktuan tragjedinë e Gërdecit e që sot janë të lirë. Por ky është një angazhim dhe vedije jonë e madhe, e imja e kolegëve të mi, e qeverisë, e kryeministrit, për të bërë drejtsinë që duhet ndaj të gjithë atyre në sistemin e drejtësisë që kanë lënë të lirë sot për 9 vjet me radhë ata që shkaktuan 26 viktima.